Apo e shini që ka pëndohë në Turqi? Apo e shini qëfar shantaje dhe puqe po i pregaditen qeveris turke? Madje në këto shantaje dhe këto puqe i kanë durt e përlyme edhe musliman, subhanallah. Ka rrezik mos i kanë durt e përlyme edhe hoxhallart me munafiklëk. Me munafiklëk. Pse? Po i pengon dikuj Turqia e fuqishme. Ka ndalë statistikat dhe rezultatet e shteteve më të fuqishme të Evropës dhe të botës në vitin 2013, si kanë qenë shtetet përkatëse në raport me rritjen ekonomike. Pjesa dërmuese e shteteve të Evropës rritjen ekonomike e kanë pas ma pak se 1% ose 1.2%, 1.3%. Shumica e kanë pas 0.7% ose disa eqë. Turqia ngritjen ekonomike 4.7%. Kjo për pengon dikuj. Dikuj për pengon pse aeroporti i ri cili ka fillu të ndërtohet në Stambol brenda 5 viteve, eventualisht 10 viteve, do të bëhet aeroporti më i frekuantuari në Evropë, do të bëhet aeroporti qendër që do të alidhë në barë botën e nuk do tjetë aeroporti Frankfurtit. Monopol, zbën këj më konë. Nuk bën Turkishi, Turkish Airlines më konë kompania që ajo ofronë shërbime dhe operime në barë botën se dejdi o kënë shtërkush, ta shë këtë që o konë dejdi, ha, këti pëj nalet, pëj ullet fitili. Dhe munafikat, armisht e këti dini, kanë gjithë në munafika për më enda. E që ta pëdhëm po frigona që mos ka edhe musliman edhe hoxhallar me durt për lyme. Edhe me bu halakam.